Në fakt, pyetja ime ishte, sipas mendimit tuaj personal, cili mund të jetë politikani më i suksesshëm në gjitha kohërat në Shqipëri? Po më suksesshëm dhe si ka rezultuar? E drama, Ilir Meta, Sali Berisha. Më të suksesmit. Edhe për arsyet që diskutum dhe i tashme, sepse ka qenë mjeshtra të komunikimit, janë njerës me thënë, jo në kuptinë keqë, po agresiv politika, nuk duron do të njerës pasiv, të but, edhe njofin shumë një kompromiset. Tre elemente që... Faktet e kanë të regu që njofin shumë një kompromiset. Për shembull, nëse ju do më pytit mu kush është politikani kë ju pëlqen, unë të thosha Fatos Lano. Por periudhën që ai ka udhëheq Partinë Socialiste, ka pru shumë gjëra të mira në PS, e modernizoi atë, i dha një fytyrë tjetër, sepse kaloi nga Partia e Punës në një parti e cila ju përshtat tregut politik në Shqipëri, edhe i ka qenë, dhe më thënë, një moderator shumë i mirë, dhe thënë, e kaloi shumë bukur këtë pjesë. Nga në tjetër ishte një ekonomist i mirë, udhëhiqte i mirë, por i mungonte agresiviteti. Edhe në një farë mënyrë edhe ky lloj kompromisi që i dha ai kishte eksperiencën e vet, po jo në atë lartësinë e durur që këta tre e kanë, sepse ka numërohen me vite këta, sa vjet kanë ne në pushtet? Rreth 20 vjet gjithsesi. Patjetër, janë. Pyetja nuk do ishte. Ne tjetë kemi qenë kështu, domethënë 10 vjet stol, 2 vjet pushtet, 20 vjet stol. Pyetja jonë, jam i sigurt se do ishte kush ju pëlqen më shumë, sesa do ishte kush ju pëlqen fare nga politikanët. E kam të vështirë të them që nuk më pëlqen asnjë, po ajo ta përmbledh jo sepse du t'i rrëshqas pyetjes, po du të them ashtu siç e mendoj. Përëndimin tim ai që i do të vjedhë aksesin publik, nëpërmjet një zanati, qoftë ky dhe politika, ky nuk më pëlqen.